Ati unë që je në qelë, u shenjë të rovë të emri ytë, artë mbretëria jote, u befë të vullneti ytë, si që është në qelë, ashtu dhe në tokë. Bukën tonë të përdiqme, na i jepë sotë, na i falë fajet tona, ashtu si ne ja u falin fajtorve tanë, dhe mos na lejo të bijem në të undim, por na shliro nga i ligu, sepse jotja është mbretëria, fuqia e lavdia, për jetë. Amen. Ati im qiellor, në emrin e birit tënd, Jezus Krishtit, unë vi sot para fronit tënd të shenjtë, për të thyer zgjedhën që më është vënë për shkak të mëkateve të mia dhe mëkateve të paraardhësve të mi. Zot, unë të nënshtrohem dhe përulem ty, sepse e di se çlirimi im nga duart e armikut do të vi vetëm përmes teje dhe askujt tjetër. Unë i nënshtrohem punës së frymës së shenjtë, i nënshtrohem mbretërisë tënde. Jahve, Zot i qiellit dhe tokës, të nënshtrohem me gjithë zemrën time, me gjithë mendjen time dhe me gjithë shpirtin tim. I nënshtrohem urdhërimeve të Jezusit, në mënyrë që çdo mallkim i magjisë në jetën time të thyhet. Kjo është arsyeja pse unë anulloj çdo veprim magjie. Magjia është mallkimi i thënë, i shkruar, ngren, i veshur, i kapërcyer, e tjera, në jetën time. Unë thyej sot çdo aktivitet mallkimi, si në vetëdijen time, në ndërgjegjen time, në pavetëdijen time të magjisë. E pres çdo aktivitet të magjisë në mendjen dhe shpirtin tim. Në emër të Jezus Krishtit, unë deklaroj dhe dëshmoj se unë i përkas Jezus Krishtit dhe çdo frymë shtrige, çdo frymë ushtari nuk ka vend në mua. Çdo rrenjë e fshehur e magjis në jetën time duhet të shkulet nga sot e tutje dhe të digjet në zjarin e shenjtë të Perëndisë. Ati im qiellor, me këtë unë sjell para teje, mëkatet e mia dhe të paraardhësve të mi. Unë rrëfej të gjitha mëkatet tona, duke përfshirë vrasjen e njerëzve, edhe kur e ke menduar vdekjen e dikujt t'je ke vrarë tashmë, adhurimin e idhujve, blerjen dhe shitjen e njerëzve, kur jemi betuar për kokën e ati apo të këti, t'je ke flijuar jetën e ti. Berjen e sakrificave njerëzore, për idhujt, satanin dhe demonët, ngrenjen e mishit të flijuar, idhujve dhe pirjen e gjakut, marrjen e drogërave, marrjen e ilaçeve për gjumë, marrjen e ilaçeve qetësuese për mendjen, kërcënimet satanike me muzikë rock ose mistike, këndimi këngëve që adhurojnë të keqen, dhe të gjitha veprimet e tjera të liga dhe mëkatare që kam kryer Zot, të lutem na fal në mëkatet dhe shkeljet tona. Në emër të Jezusit, në emër të Jezu Krishtit dhe në saj të gjakut të ti që më ka justifikuar, unë në këtë mënyrë shpall të gjitha beslidhjet me errësirën të pavlefshme, pavarësisht se si ndodhi kjo. Unë pi të gjitha të drejtat ligjore që mbështesin këto, beslidhje me gjakun e shenjtë të Jezusit, në mënyrë që çdo rrenjë e hidhur të thahet përgjithmonë, në emër të Jezu Krishtit. Në rast se si fëmijë jam udhëzuar me vetëdije ose pa vetëdije, në artat e errta të magjisë, qoftë përmes aktiviteteve të errta, të prindërve të mi, gjyshërve të mi, paraardhësve të mi, prejardhjesime të gjakut, përmes ritualeve, endrave, vizioneve shpirtërore e tjera. Unë në këtë mënyrë i revokoj të gjitha këto shpirtra dhe i ndërpres të gjitha lidhjet e lidhura me shpirtin tim, në emër të Jezusit, në emër të Jezu Krishtit. Unë i ndërpres të gjitha lidhjet e shpirtit tim me shpirtrat e errësirës dhe i thyej të gjitha prangat dhe çdo mallkim të magjisë në jetën time. Unë shkatërroj çdo lloj ngushëllimi të gabuar, çdo lloj magjepsje, vodo, magji të zezë, si dhe të gjitha format e magjisë dhe arteve të errëta. Magjia shpirtërore, magjia fizike, kontrolli dhe manipulimi i veprimeve të mia,
vullnetit, ndjenjave dhe mendimeve të mia, si dhe çdo formë rebelimi, si dhe çdo mallkim ndaj vetes. Në emër të Jezu Krishtit, unë në këtë mënyrë i thyej mallkimet e mposhtme që mund të jenë efektive në jetën time dhe në jetën e familjes sime për shkak të mëkatit. Mallkimi sëmundjes, mallkimi varfërisë dhe mangësisë, mallkimi papunësisë, mallkimi marrëdhënieve negative, mallkimi depresionit, mallkimi pakënaqësisë, mallkimi urrejtjes, mallkimi abuzimit, mallkimi shpirtit të paperëndishëm, lidhja e mallkimit të refuzimit, mallkimi neglizhencës, mallkimi disiplinimit, mallkimi të varësisë nga alkolizmi, mallkimi sëmundjes, mallkimi për të ngelur beqar, mallkimi për të mos pasur fëmijë, mallkimi rebelimit, mallkimi aksidenteve, mallkimi të qenit pastre, mallkimi borxheve, mallkimi skllavërisë, mallkimi grindjeve, mallkimi xhelozisë, mallkimi krenarisë, mallkimi vdekjes së parakohshme, mallkimi verbërisë shpirtërore, mallkimi humbjes së të gjitha gjërave, mallkimi ndarjeve në familje. Në emër të Jezu Krishtit, unë në këtë mënyrë i thyej se cilën nga këto mallkime të përmendura dhe i deklaroj të thyera të gjitha këto zgjedha në jetën time. Satana nuk e asnjë të drejtë ti mbash këto beslidhje në jetën time, sepse vetë Jezusi është bërë një mallkim për mua dhe ka ngulur në mënyrë të pakthyeshme çdo mallkim në kryq, Galatasve 3, vargu 13 deri në vargun 14. Jezus Krisht, faleminderit, ta adhuroj dhe të lavdëroj, o Zot, sepse hiri yt vazhdon sot dhe përgjithmonë. Psalmin 136, vargu 3. Fal autoritetit që më ke dhenë, unë i urdhëroj të gjithë demonët që kanë ardhur me këto mallkime, të largohen nga jeta ime me një herë dhe të lidhen e emrin e Jezusit deri në ditën e gjykimit, për të shkuar në humner. Në emër të Jezus Krishtit, unë thyej çdo magji, demi dhe shkatërrimi që është vendosur mbi mua ose familjen time. Unë shkatëroj të gjitha mallkimet, besëlidhjet dhe nismat e bera nga unë, pa ose me vetë dije, nga paraardhësit e mi dhe nga të gjithë shpirtrat që janë shitur satanit. Çdo veprimtari e bera në ajër, në ose në tokë, si dhe në ujëra, i shpall ato të pavlefshme dhe të pakthyeshme, sepse shpall fuqinë e gjakut të shenjtë të Jezusit. Atë qiellor, faleminderit për autoritetin dhe fuqinë që më ke dhënë mbi armikun. Në emër të Jezu Krishtit, unë vi sot kundër çdo frymë magjie, në dhe mbi jetën time, çdo altar i lig që flet kundër meje do të konsumohet nga zjarri yt i shenjtë dhe o të vdes për jetë. Unë i lidh të gjitha fjalët negative dhe jo biblike, por dhe ato që merren nga Bibla dhe thuren me qëllim dashakeq kundër meje, që janë them për mua dhe jetën time. Unë i fshi ato në emër të Jezusit. Unë thyej çdo forcë negative të refuzimit, dhimbjes, lëndimit, armiqësisë, mosfaljes, hidhërimit, konfuzionit, torturës, frikës, dhunës kontrollit, manipulimit, si dhe të gjitha sulmeve të çdo lloj kundër personit tim, në emër të Jezu Krishtit. Zot, të lutem të gjithë ata që më urrejnë mua, bëj që ligësia e tyre të bjerë përsëri mbi kokën e tyre, dhe mua nuk do të më prek asgjë, sepse unë qëndroj në fjalën tënde, sipas Psalmit 54, vargu 17. Ti, Zot, do të kthesh të keqen kundër armiqve të mi, pasi besnikëria jote dhe dashuria që ke për mua do t'i shkatërroj ata. Në emër të Jezu Krishtit, unë lidh të gjitha fuqitë e shtrigave, magjistarëve, agjentëve satanik, demonëve dhe shpirtrave që punojnë kundër zhvillimit tim, të përcaktuar nga Zoti. Në emër të Jezu Krishtit, unë heq të gjitha mallkimet e natës, errësirës, duke manipuluar fuqitë natyrore me fjalët natën të gjitha frymrat magjepse,
Përrallat, tundimet, tërheqje dhe joshjet, që shtrigat, magjistarët dhe luftërat e satanit përdorin kundër meje gjatë natës. Të gjitha portalet e hapura, hyrjet, portat, dimensionale, dyert, dritaret, oborret, verandat, balkonet, shtigjet astrale, tunelet, sythe, thonjt, flokët, rrobat, tubat, linjat, çarjet, çarjet dhe zbrazëstirat, si dhe objektet e përdorura për udhëtime, dërgime ose marrja e gjërave të mia, për t'i përdoru kundër jetës sot të digjen dhe të behen hi. Sot të humbin çdo efekt në jetën time dhe familjes time, unë do të vullose me gjakun e shenjtë të Jezusit. Askush nuk mund të hap një derë që Zoti e ka mbyllur. Unë dhe familja ime jam një tempull i mbyllur me gjakun e Jezus Krishtit, sepse është shkruar, ai do të hap dhe askush nuk do të mbyll. Ai do të mbyllet dhe askush nuk do të hap, Isaia 22, vargu 22. Dyert e mia janë të hapura vetëm për shpirtin e shenjtë dhe për çdo gjë që vjen prej ti. Zot, të lutem më trego, cilat dyert që i përdore rësira janë akoma hapur në mua, në mënyrë që ti lidh dhe ti mbyll me ndihmën tënde. Unë dorëzoj vullnetin tim, mendimet, emocionet dhe jetën time në nësundimin e Jezus Krishtit nga Nazareti. Me gjakun e shenjtë të Jezusit, mbështjell veten dhe mendimet. Me gjakun e shenjtë të Jezusit, mbështjell veten dhe mendimet e mia dhe flasë shërim dhe stabilitet mbi shpirtin tim. Në emër të Jezu Krishtit dhe fuqisë gjakut të ti, të shenjtë, deklaroj veten time të lirë në të gjitha fushat e përmendura. Falë ofertës së Jezus Krishtit në kryqin e Golgotës, armiku nuk ka më asnjë pushtet mbi mua. Faleminderit, Zoti Jezus, faleminderit, në emrin e plot fuqishëm të Jezus Krishtit, amen dhe amen. Kështu do të kenë frikë nga emri Zotit, ata nga Perëndimi, prej lavdisë ti, ata nga lindja. Kur kundërshtari do të visi një lumi furishëm, fryma e Zotit do të lartoj kundër ti një flamur, Isaia 59, vargu 19. Më ullë në fronin që përke premtuar, me flamurin e çlirimit, dhe le të jenë armiqtë e mi dhe armiqtë e tu, le të jenë poshtë kembe të tua dhe poshtë kembe të mia, çdo ushtar, fallhedhës, magjibërës, komplotësues dhe çdo kuq që e ka dhënë tempullin e tij në shërbim të djallit. Në emrin e Jezus Krishtit, lyej trupin tim me gjakun e Jezus Krishtit, trupin e fëmijëve të mi me gjakun e Jezus Krishtit, martesën time me gjakun e Jezus Krishtit, financat e mia me gjakun e Jezus Krishtit, të ardhmen tonë me gjakun e Jezus Krishtit, shtëpin time me gjakun e Jezus Krishtit, urdhëtimet e mia me gjakun e Jezus Krishtit, fitoret e mia dhe familjes me gjakun e Jezus Krishtit, vizionet me gjakun e Jezus Krishtit, misionin tim me gjakun e Jezus Krishtit. Unë besoj që sot jam e lirë, unë dhe familja ime, sepse unë besoj tek fuqia e gjakut Jezus Krishtit. Faleminderit Jezus, faleminderit për shlirimin dhe fitoren, i përlëvduar qofsh në shekuj të shekujve, të dua Jezus Krisht, Zoti dhe shpëtimtari im. Amen. Natën e mirë, motra dhe vëllezër, ju bekoj në emër të Jezusit, gjaku i Krishtit mburoj në ju dhe në familje tuaja. Zoti e bekoft gjumin tuaj, jetën tuaj, familje tuaja, financat tuaja, punët tuaja, paqim barësi në çdo gjë që bëni. Hiri dhe favori Zotit qofshin mbi ju dhe familje tuaja. Natën e mirë, ju bekoj në emër të Jezusit.